pushoni një çast nga aktivitetet e shumta dhe dëgjoni një koment për jetën nga Dr. Harold Sala. A i drueni Perëndis? Kështu në mbar Juden, në Galile dhe në Samari, kishat kishin paqe dhe ndërtoheshin, dhe duke ecur në druajtjen e Zotit dhe në ngushëllimin e frymës shenjtë, shumoheshin. Veprat e Apostujve, kapitulli 9, vargu 31. Nuk e di se si ka ndodhur, u ankua një mik. Ata ishin një nga çiftet më të perëndishëm që kam njohur. Duke lexuar letrën e tyre vjetore për Krishtlindje, u mbusha me xhelozi. Jetët e tyre ishin të mbushura plot. Ata po ndihmonin shumë njerëz, ishin të përfshirë në shumë gjëra. Por çfarë shkaktoi këtë fatkeqësi? Gruaja e kishte lënë të shoqin për dikë tjetër, një tjetër martesë dështuar, dhe dy besimtar që ishin të përkushtuar vetëm në dukje. Është e lehtë të justifikosh gjërat duke thënë, po, askush nuk e di se sa keq ishin gjërat. Ose mund të thuash, këto janë gjëra që ndodhin. Po, ne e dim që janë gjëra që ndodhin, por gjithashtu e dim që shumë prej atyre që ndodhin sot nuk duhet të ndodhnin. E dim që shumë nga gjërat që po ndodhin nuk i pëlqejnë atit ton qellor. Gjithashtu mund të themi, kjo është dora e djallit, ai po i përçan njerëzit. Është e vërtet, kur Luciferi i hapi luftë Perëndis, ai sulmoi familjen e parë në kopsht. Por kjo është një çështje tjetër, që nuk është as rrethanore dhe as frymërore. Ka të bëjë me ne, vullnetin ton, vendimet tona dhe zgjedhjet tona. Pyetja është kjo: mos e kemi larguar vëmendjen nga përgjegjësia personale? Mos kemi harruar që në fund do t'i japim llogari Perëndis për zgjedhjet tona? Apo nuk ka më rëndësi për ne? Duke qenë se falja ofrohet lehtë dhe nuk kushton, ne mendojmë, mirë, kjo nuk është një gjë e mirë, por Perëndia do të më fal. Ky është qëndrimi i shprehur në filmat e vjetër me Sherif, ku heroi largohet me tymin që i del nga arma duke thënë: Zot, fale këtë vrasje të parëndësishme, por ishte e nevojshme. Me zgjedhjet tona të shpejta dhe me zgjidhjet tona të lehta, që shpesh sjellin ndarje, vetmi dhe dhimbje të thellë, ne kemi harruar diçka të rëndësishme. Perëndia nuk na lë pa paguar. E tmerrshme është të bjerë njeriu në duart e Perëndisë gjallë, thot autori i librit të Hebrejve. Mbase mendoni se kjo është në dhjatën e vjetër. Kush e tha këtë? Të kuptuarit e frikës ndaj Zotit mund t'ju mbaj larg shumë gjërave që ju bëni, pa menduar pasojat që lidhen me këtë. Frika e Zotit është fillimi i diturisë, thot psalmisti. Autori i fjalëve të urta flet për njerëzit që nuk e duan diturinë dhe nuk i druhen Zotit. Ju mund të pyesni nëse po përpiqem t'ju tremb. As pak, por ju nxis të mendoni për pasojat e vendimeve tuaja, sepse falja e Perëndis nuk ju bën asnjëherë të lirë nga pasojat e gabimeve. Janë pjesë e juaja, si ato për të cilat Solomoni foli. Sot ne nuk e kuptojmë pamjen e plot. Duke menduar se kultura jon bën që situata të jetë ndryshe, ne nuk i druhemi më Perëndis dhe nuk mendojmë për pasojat e mëkatit. Ju mund të më pyesni nëse unë i druhem Perëndis, dhe mund t'ju përgjigjem po, por edhe jo. Jo në kuptimin që unë e dua dhe i besoj atij. Kam zgjedhur deri në pikën ku e di si t'i shërbej atij dhe të eci në shtigun e jetës së drejtë. Kjo është ajo që teologët e quajnë besim me nderim. Por për të qenë plotësisht të sinqert, do të tremesha për vdekje nëse do të mendoja se mund t'i ktheja shpinën asaj që e di se është e vërtetë dhe të shpresoj që nuk do të vuaj pasojat për këtë. Mojsiu ju tha këtë bashkëkombësave të tij: "Ti jeni të sigurt që mëkati juaj do t'ju gjejë." Këtë e gjejmë tek Numrat kapitulli 32 vargu 23. Dhe mund të jeni po aq të sigurt që ashtu siç ishte e vërtetë në kohën e tij, është e vërtetë edhe sot. Disa gjëra nuk ndryshojnë asnjëherë, pavarësisht se si mund të ndryshojnë qëndrimet dhe morali ynë. E kundërta e kësaj është që besnikëria e Perëndis nuk ndryshon asnjëherë. Ai është ende një stre, një forcë dhe një ndihmë, dhe ne mund mbështetemi tek ai, duke besuar që ai do të na ndihmojë të zgjidhim çështjet që na rrëzojnë dhe ta kthejë atë që mund të jetë shkatrim në një marrëdhënie të mirë. Ai ende vazhdon ta bëjë ndryshimin. Sa po dëgjuat Dr. Harold Sala në këtë koment për jetën. Për më shumë informacion për këtë program, vizitoni radioviz7.net. Do dëshironim shumë të na shkruanit në info@radioviz7.net.